Në Universitetin Aleksandr Gjovani, në Elbasan, gjesh pedagog janë vënë pranga për korupcion dhe një tjetër është shpalur në kërkim. Përveç parave, në no të kaluese po këmbëhet edhe me një thes patate. Në dosin e prokurorisë është zbardhur një bised mes një rëzpre të arestuarave dhe një studenteje, e cila i thotë se i ka sil një thes me patate dhe e pyet se ku mund të lërë. Patatet janë vërë simboli një sistemi koruptiv që nëzirë në pa metodat alternative të vlerësimit, ku duket se gjdo provime ka një qmimë, dhe a i qmim është një thes me patate. Kujtojmë se në mes të arestuarve janë Ornella Bilali, 50 vjeqa, që je plëndën e artit dhe krim të në fëmjërin e hershme, Zyra Gripshi, 37 vjeqa, e cila mbulon punën me familjen dhe komunitetin, dhe Ardian Shëngjergji, 61 vjeq, pedagogi edukimit motorik dhe lërave lëvizore. Po ashtu janë arestuar Beatrice Gani, 58 vjeqa, që jebë të interesuarit në përmjet lojes, Florinda Tarusha, 56 vjeqe, me lëndën filozofi e edukimit, dhe Monika Hodej, 29 vjeqe, e specializuar në edukim gjinor në fëmirin e hershme. Dhe Gazment Hodej, 59 vjeqari, si sekser, ka përfunduar në pranga, në kërkim betet e lira gugu e cila jep lëndën e letërsis për fëmim.